Çfarë është ishte, më mirë të themi tela, rezoluta antikorrupsion. Ti tani je njëri i lajmit, dhe ç'ishte kjo tani, për çollet e gjithë? Ky është një dokument të cilin kryeministri Rama e ka bërë ditur që në 7 maj në mbledhjen e grupit parlamentar. Themi është një lloj pamfleti politik me disa pika, i cili në përshtypjen time është kali i betejës së Edi Ramës për zgjedhjet e ardhshme. Është një mënyrë për të gjetur pozicionin e tij, themi, në këtë zallamain e madhe ku të gjitha akuzojnë për udhëheqjes të korrupsionit në vend dhe nga ai nga ana tjetër do që të përballet me këtë fakt. Është një dokument me disa pika, i cili në përgjithësi flet për mënyrën se si duhet angazhohet majoranca, por më tej edhe opozita në luftën ndaj korrupsionit me synimin e Shqipërisë në 2030, antarësimit në BE. Brenda saj parashikon ngritjen e një komisioni të posaçëm, i cili do merret me gjithçka që do të modelohet nga ky moment e tutje, themi, për platformën antikorrupsion të shtetit shqiptar, po mos mirë themi të majorancës shqiptare. Pastaj, nëse do të hyjmë në detaje, pra pse sot ndodhi votimi në parlament, e votoi majoranca me 76 vota, dy deputet të opozitës votuan kundër, që ishin Dash Sula dhe deputeti i Vlorës Agron Sheaj. Dhe opozita në një lloj provokimi të kryeministrit, pra i thiri për bashkëpunim, duke nuk shkoi as të votonte kundër, as të bashkonte të votonte pro, gjeti një zgjidhje as kështu as sa kështu, bojkotoi votimin, po duke qenë në sallë. Ndoshta i duhej opozitës kjo. Po, domethënë është pozicion realisht i vështirë, themi, edhe në sytë ndërkombëtarëve, po edhe në sytë e opinionit publik. Sepse ti i kërkon opozitës që ajtë të luftojmë korrupsionin, pra të ngrejmë një platformë, një mënyrë për të luftuar korrupsionin, dhe opozita nuk mund asë të thotë që nuk jemi dakord të luftojmë korrupsionin, asë të thotë që po jemi dakord me ty më mënyrën se si e parashtron ti luftën dhe korrupsionit, kështu që gjeti këtë mënyrën, dhe mi asë këti, asë ande, nuk mori pjesë në votim. Nëse Zoti Rama ka shumë muaj që e thotë, spakun e kemi kërku ne dhe e kemi mbështetur ne. Kur po i arrestohen ministra, e arrestohen drejtor, kur spaku vjen në parlament dhe i thot, asnjë institucion ligjzbatues nuk sjell denoncimet e ne dhe janë gjithë në varësitë kryeministrit, kur thot që gjithë këta që po arrestohen kanë ngrënë kumbulla dhe dardha pas shpinësime, atëherë do dali si partizani që të po lufton korrupsionin dhe do të vërë gjithë shtetin për të luftuar korrupsionin. Dhe si do e vendos? Duke ngritur këtë komisionin e posaçëm. Por ky komisioni i posaçëm që ngrihet, nuk mund ngrihet vetëm nga majoranca. Detyrimisht do opozitën, sepse çdo gjë që do kalojë në parlament, çdo ndryshim, sado i vogël ligjor, kërkon 84 vota. Dhe tani kjo është prova tjetër për opozitën. Do shkojmë mbas Zotit Rama për të përshtatur, ndryshuar ligje, për ta bërë luftën korrupsionit atje për duke denoncuar brenda kuvendit, apo do refuzoj. Dhe unë mendoj që në momentin që opozita gjatë gjithë këtij viti zgjedhor, do refuzoj këtë komision të posaçëm, do refuzoj propozime ligjore, atyre Zotit Rama i lindë drejta të hynë fushat elektorale duke kërkuar 84 mandate, sepse ai me 84 mandate do mund të bëj këto ndryshimet ligjore që po kërkon dhe i promovon gjatë fushatës dhe që opozita po i del kundër për ta kundërshtuar, nuk po e ndimon. Majoranca do të ngrejë një komision tani me pas rezolutës kundër korrupsionit. Bukur shumë, por ka dyshime, opozita po dhe njërës të tjere, nuk e di që mendoni ju, ti e një jurist me përvojë, zoti, a është në thelb një komision me ato që ka përflitet dhe nga opozita dhe nga një komision, një pjesë e opozitës, se duke se dhe opozita intereson shumë, një komision anti-spak për të kontroluar drejtsinë. Në pikpamje juridike, në pikpamje ligjore, kjo rezolut është një nul. Në rrasë se mendojmë, është një nul. Shë rezolut, okej. është një nul. është një inisiativ për të reguluar diçka që ka reforma. Atere, pyetja e vetme është, reforma ka dy mundësi, ose ka dështuar, ose është një sukses i plot. Në rrasë se do të ndërhysh në një reform të cilën deri më sot i ke rënë të tëra tamtameve dhe thua është e sukseshme, çfarë do të regulosh?
aq më tepër duke menduar që in rezolutën e iniciojnë jo vetëm brenda majorancës, po baballarët e reformës. Ose e ke bërë mirë në 2016-ën dhe nuk ke pse të korrigjosh dhe të arnosh diçka, ose ka dështuar totalisht dhe duhet ta pranosh dhe nuk mund të bësh rezolutë, po duhet bësh vetëm përmbysje të ligjeve për të rregulluar diçka. Kjo është pamja makro. Pamja mikro. Më thoni në cilin ligj të Republikës së Shqipërisë, në cilën strukturë të ndërtuar të Republikës së Shqipërisë ka mangësi në luftë kundër korrupsionit? Kemi drejtori institucione në çdo dikaster ekzekutiv, janë mekanizmat, infrastrukturë e plot ligjore, infrastrukturë e plot në njerëz, infrastrukturë e plot në prokurori, në gjyqësor dhe në pushtetin ekzekutiv. Në rast se do bësh një rezolutë që ti thuash këtyre njerëzve zbatoni ligjin, është tjetër gjë. Vazhdoj të këmbgul. Ata që kanë bërë reformën në drejtësi, ata që pretenduan që ishte suksesi i jashtëzakonshëm, kanë dy mundësi sot me këtë rezolutë, ose të pranojnë dështimin, ose të pranojnë suksesin dhe mos ta prekin. Në rast se do pranojnë suksesin dhe sigurisht me bekimin e ndërkombëtarëve, atëherë bujrum ndërkombëtarëve, këtë reformë deri të mësotme le ta implementojnë në tërë vendet e rajonit me që ka pas sukses të jashtëzakonshëm. Ka disa paradokse kushtetuese të cilat as opozita, as majoranca, jo, nuk përpiqet t'i përmendi. OFL-ja nuk kishte nevojë, kishte paralel një ligj antimafia, kishte struktura të ngritura të shtetit shqiptar. OFL-ja ishte një tamtame. Tashti vim në konceptin e reformës në drejtësi, duke paralelizuar, duke vënë paralele institucione të cilat mbulojnë njëri tjetrin, dublojnë njëri tjetrin, duket se mbetet vetëm në kuadër të propagandës. Dhe në fund-fundit, e gjithë gjëja ngelet në faktin që kjo reformë a ka prodhuar një kushtetueshmëri më të mirë, duket se provat janë të ndryshme. Kemi një KPK të cilës gjykata e shkallës parë, gjykata administrative, kolegji administrativ i gjykatës lartë i thotë, zotri, bët një mbledhje, harxhuat ca lekë në një resort në Vlorë, ju lutem tregoni burimin. E di çfarë ka ndodhur? Tre vendimet gjyqësore, KPK që ka antar kuazi gjyqësor, gjyqtar, nuk pranon të zbatoj, nuk pranon të thotë se kush e ka sponsorizuar. Ikën nga kjo, vem ke gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese urdhron parlamentin i thotë, më sill mandatin e Olta Gjaxhkës në gjykatë kushtetuese për të shqyrtuar. Parlamenti thotë jo, do votoj, nuk e bëj. Vem ke KLP-ja. KLP-ja ishte në një situatë të sotme skandaloze, ku kreju i KLP-s shkarkohet nga kolegji posaçëm i apelimit. Mblidhet KLP-ja dhe voton një vendim gjyqësor të dhomës së gjykatës kushtetuese, ta zbatojmë apo jo. E kuptoni ku kemi arritur? Ja, si në paradokse të nivelit ku në tre raste madhore tregojmë që vendime gjyqësore nuk po zbatohen, edhe bëjnë një rezolutë dhe thon tani, hajde se si do rregullojmë. Por në rast se korrupsioni është luftuar minimalisht nga raporti i SPAK-ut me të drejtë prokuroria posaçme ka thënë, kam rritur disa fish sekuestrimet në bazë të luftës kundër korrupsionit. Kam rritur disa fish arrestimet në kuadër të luftës kundër korrupsionit. Atëherë çfarë do bëhet më tej? Okej. Okay. Tani, se jam në ti në emisionet të mëparshme, ke hedhur një ide, jo e ide, po ke thënë që do ndodhë, do bëhet një përpjekje, do ketë një përpjekje për kapjen e drejtësisë, drejtësisë së re përgjithsisht. Në fakt, sot atë ngjande, atë duket që po përpiqet majoranca Rama të përvetësoj edhe aq pak sukses që ka drejtësia. Pra, për të thënë që ne të PS-s jemi edhe korrupsioni, por dhe antikorrupsioni, dhe vetë regulohemi.